Faleminderit zoti Gështenja, fjala për zotin Erald Bano Tase. Zonja kryetare, të nderuar qytetar, të përzjedhur nga populli dhe nga vjedhjet e fundit. Sot po dalë për para jush, por jo vetëm, sot po dalë edhe për para një populli, i cili për 8 vite me radhë vuan çdo ditë nga një qeveri e cila tashmë e ngopur prej vjedhjeve kolosale, i ka mbetur vetëm të marë dignitetin. Për gjatë gjithë fushatës zgjedhore, kam pasur mundësin që të prek nga afër zonat të cilat kishe vite që nuk vizitoheshin nga pushtetarët. Jam gjendur përballë një situate teje dramatike. Shumë pranë qytetit të Fierit, ndodhen zonat të cilat reflektojnë një realitet tjetër nga ai që përfaqësohet në ERTV. Një realitet të hidhur, fytyrën në fakt e vërtet të këtij pushteti. Ndjeva trishtim në sytë e tyre. Trishtim për bukën e gojës. A keni shkelur ndonjëherë në sop? A keni shkelur ndonjëherë në strum? Po në shtyllas? Po në hoxhar të re? Me siguri as nuk e keni iden se ku ndodhen. Ndoshta juve ju duket qisharake që aty ende jeton njerëz të cilët punojnë tokën e tyre me forcën e krahut. Sepse nuk mund të përballojnë kostot e naftës. Me siguri ju duket qesharake edhe ndoshta për jetimin im si kandidate e zonës, jo pak herë.